sot kemi arritur në absurd. Roje të security privat që kontrollonin certifikata vaksinimit të studentëve shqiptar. Është nuk është parë në ndonjë vend të botës, nuk ka as tagrin, as nuk është punësuar për atë, është për të ruajtur godinën e universitetit dhe jo për të kontrolluar pasur kontakt dokumenta privat, sepse vaksinimi, certifikata e vaksinimit është dokument privat i privacy-së. Individual. Ta shikoj roja i shkollës, një security që kanë marrë për të rrit godinën. Pra një çorganizim total dhe studentët sot u përballën me një gjë që nuk duhet kishte ndodhur. Në fakt, sot duhet kishte nisur viti i ri akademik me një fushat të fort sensibilizimi, takimesh, bashkëbisedimi të ekspertëve të shëndetësisë me studentët, që paraprakisht, por edhe sot. Duhet kishte nisur me personel mjekësor dhe njerëz të certifikuar që ishin pjesë e universiteteve të cilët mund të administronin dhe certifikatat e vaksinimit.